ja gjashtë shenjat, trupi juaj po plaket shumë shpejt. Shkencëtarët besojnë se plakja varet kryesisht nga faktorët e jashtëm dhe jo nga gjenetika. Vetëm 20% e ndikimit përcaktohet nga trashëgimia. Sipas hulumtimeve të fundit, disa njerëz janë 3 herë më të shpejt në procesin e plakjes. Mosha biologjike e një personi ka një efekt të madh në atë se si ata duken. Prandaj njerëzit e të njëjtës moshë mund të duken më të rinj ose më të vjetër se ata me të vërtetë. Ja disa nga shenjat që tregon trupi juaj që është plakur më shpejt. Lëkura jashtëzakonisht e thatë. Rrudha poshtë syve, çrregullime të ciklit menstrual, dobësi fizike, rënje flokësh, çrregullime të gjumit.